Ne e kemi bërë punën në AZBR, e kemi bërë punën me një objektiv shumë të qartë, zhvillimin e bujqësisë mbi bazën e tre objektivave kryesore dhe tre shtyllave kryesore. E para është ligjshmëria, efektiviteti dhe transparenca. Dhe përsa kohë janë këto tre shtylla, ku ne e kemi mbështetur punën tonë, jo vetëm e dashur që nuk kemi frikë, por përballemi me dinjitet në këtë gjueti shtriga që ju doni të bëni. Zoja Kripsa, mund të vijoj me procedurën e diskutimeve? Zoti Spao, shpresoj që ta keni fjallën për procedurë. Zonja drejtuese e seancës, ju po thyeni rregulloren. E latër të diskutoj 20 minuta. Rregulloria thotë, çdo deputet këtu ka drejt të flasi jo më shumë se 10 minuta. Vetëm kryeministri ka drejt të flasi me kohë të pakufizuar. Së dyti, e lejuat flasi 20 minuta jashtë rendit ditës. Foli për çështje që i interesojnë asaj. Ne po diskutojmë kontrol në shtetit. Së treti, na umburë për sukseset e mdhaja që ka arritur. Është ministria që ka shkatruar bujqësinë shqiptare. Më e pa afta që një unë, më e pa përgjeshmja, më cinikja, që nga koha e diktaturës. Dhe po i them, 0.06% është rritur bujqësia në vitin 2022. 0.04% është rritur bujqësia në tremujon e parë vitin 2023. Dhe e fundit, i morim qaf fermerët, i tham mbilli grur dhe sot ja ka dhënë grurin ambar. Nuk shkojnë që të reki grurin.